Ibn Jauzi rahimullah në fund të jetës tij, Ibn Jauzi dihet sa kalon pas veti vepra, shkrime, e sa kalon pas veti veç trashëgimi të udhëzimit njerëzve. Qysh hoxhallarët e din, është përmend se me statistika të regjistruara, nga ligjërata e Ibn Jauzit, njerëzit me qindra mira janë pendu para durve të tij. E mostas do të përmenden me mira njerëz që janë bërë musliman në takimet e tij. Në dersin e Ibn Jauzit si është pa fundi njerëz që kanë marrë pjesë. Thuhet që se në atë kohë s'ka pas zërim, si kur tash, thuhet që në dersin e Ibn Jauzit kanë qenë dikun deri në 10% të zonit. Si ata përpara, kur s'ka pas mikrofona, u duke një haxhi me dalë Allahu Akbar mas hoxhë me thonë, ai jam as ti që më fal xhumaja rahat, se s'mushi me fal xhumon, për shkak se numri ka qenë i madh, në fazërimi ka qenë shumë i dopt. E në dersin e Ibn Jauzit thuhet që deri në 10 njerëz ja kanë përcjell dersin apo. Si përcjell të zërit, pa më çfarë njëri, që ky njeri që kaq njerëz udhëzohen, kaq njerëz bojnë, kaq njerëz ja përcjellin apo kur i ka ardeka, qysh ta mërmenja ky është dash me e lexu këtë që ja ka mundsu Allah nga suksesi. E kanë gjetë mërzi edhe e ka shujt. Nga prishmëritë e tij thot, nga ajo që kom prit nga vetë e tij, shumë pak kom realizuar. Po vdes e shumë nga ajo që kom dasht, po mbetet e paralizuar. Po vdes e shumë nga ajo që kom dasht me bos sa kom realizuar. E pastaj për me mbyll derën e vezveseve, ka thonë, mos mendoni se po flas për gjunahe. Së puna që më ronë gjunahe, nëse njerët me njëre i ka pas me gjunahe, jo. Do të po flas për ambicjet nalta, të cilat e kisha ëndër me arrit, po ja që e gjeli ishte më i shpejt se ambicjet e mia. Që kanë e donë, ku ka qenë njëri prishmëritë e tij, ku me kona të. Prandaj, ne po flasim për prishmëritë nalta dhe njerën. Jo për prishmëri që kena me ngjinu, inshallah, i falem të rabit. Këto janë prishmëri zakonshme, normale.